Qysh a jeta pe sheh pe vaqit. Sa ma shumë që se respekton dikan, qaq ma shumë ai të respekton edhe të don. A une munohem m'i dasht burrat m'i respektu, në fund meta vetë kërkon hiq. Jam tu lexu këtë librën e Zojës që e ka që e ka lënë këta. A doni ta ngjoni veç një dy rreshta t'va lexoj. Shef që thot, me 24 janar 1924 vdiq në moshën 53 vjeçare pas shumë goditjeve në tru Vladimir Lenin, organizatori i revolucionit komunist të Rusisë. Kreu i Rusisë komuniste kishte qenë në gjendje të rënduar shëndetësore për disa vite përpara vdekjes së tij, gjë që i dha mundësi Stalinit që të niste rrugëtimin drejt pushtetit. Hej, Inxha ka hi thellë. Hej, mua be shpion e Rusisë? Pse more po fol pa lidhje dhondër? Pse more po fol ti edhe po lexon pa lidhje edhe po fol pa lidhje, krejt ça po bën pa lidhje? Ja ka dal, ja ka dal, se Zoja ka dek qatë ditë që ka dek Josip Broz Tito. 4 muj zi ka majt. Ke mujtë me konë krahu i djathtë i Putinit në Kosovë. Rrezik kombëtar, manen men. E në unë e mendoj, valla unë e paraqes në polici, valla nuk e la të bëjë kësa gjajash. Zhapin, dikush falet, dikush e lexon Leninin, dikush e ngon Noizen, chill. Po, ama kjo të bade një farë plani revolucionar, si të Leninit, ama kundër Kosovës. Valla, taj nane kije, ama dhe ta vëzhgoj nanën 24 sahat. Nanën e kije në vëzhgim. Ta vëzhgoj edhe unë ty nanën. Nuk ta lojë në stav në punën, unë e kësha deqës pi pazari. Ishte nana gja. Dhëndër gjo. Çka? Hala je këtu a? Për ti ti ti. Po, do të që ato Allah hup ka kome. Hajt, hajt, që, masazh nuk deshtin. Mirë, po më angazhon burrin. S'po mësojnë. Po dhe po, qysh a jeta pe sheh pe vaqit. Sa ma shumë që se respekton dikan, qaq ma shumë ai të respekton edhe të don. A une munohem m'i dasht burrat m'i respektu, në fund meta vetë kërkon hiq. Ashe. Uf, çfarë parfimi ke qita ban me ditë? Louis V. Me bukë kisha ngjy, era mirë të vjen shumë. Normal. Pe vaqici je. Me kjenë tonë. Ha. A e dish sa gjina është të marrë për toj? Po thua? A e dish sa stabil ke kanë kur u falshe? Baba ja gjis, pasha, vallaj, s'po më lonë në shpis. Nuk po më lojnë në shpis, baba ja. Ti e din qa he ka mu bo bashk me Meritën, tash qa po thu ti me bo? Mu nda peta? Aj namazi që aty është, pret. Nuk e kam fjalën për namazin për me kjenë tonë. E kam fjalën për majkinën tonë, e kam fjalën. Se ke kanë burri ndershëm, ke kanë i fjalët. Shta e di zhje bo? Ta e bo shtë ati te i pjative burrave gjë shkojsh në për butikët vendurish grave raqet. Për Zotin, për taj dhe lutëm e për shpertin tonë, që mbaj men, ta dish. Baba ja gjis pe den, be te pe den edhe vet, pe den sho puna, jeta tani, vetë që tu hallakomat, vetë që tu, pe den që qysh është Me ka një të fol, djali jem. Me haxhin ke që tu, po nuk jam të fol vetë me veti, fol qa komën. Një gomën tanë, Liza nuk është mirë. Na duhet më munu, m'ja gjetë një kopsht mirë ojes. U kry. Po fol me qikën tonë, se qike ki. Mese kom. Kanë mëre. Ujën dhe? Po fol mëre me Lizen, fol me Lizen. Pa, Liza ato lyp me shku në kopsht, a qka? Po jo mëre Liza, mëre, o, O, zot, dhe ku meta që tash, do me thonë një jeta vetë ti pesh... Jo, mëre, kjo është ku më ti. Ka, aha. Bashka.